Ekranin që ta shohë një qik veten. Faleminderit, o që e qefi. Përshëndetje të gjithëve, mirë si keni ardhur në Fan Day dhe për ditën e sotme. Kam përshtypjen që edhe pse ka qenë, nëse flas për vetë një ditë me shumë trafik, me thënë së drejtën, kam përshtypjen kush problemi ynë i përbashkët i këtyre ditëve. Është ditë e bukur se është e premte dhe kur ti mendon që nuk do jetë një alarm i shumtuar dhe një zile as pak e dëshiruar që të zgjon nesër herët në mëngjes, do e merë të premte në pozitivitet, mendoj. Pastaj kur mendon që ka dhe një Fan Day që do vinë në shtëpitë tuaj apo kudo që na ndiqni, muzikë të mirë shqiptare, po dhe një të ftuar shumë speciale dhe shumë të bukur, me do e mos që e premte dhe dita juaj e preferuar. Kështu që mirë se erdhe zyrtarisht në Fan Day dhe qëndroj me të sot 2 orë së bashku për të përcjellë muzikën më të mirë shqiptare, jo më kohë të premte ne sillim 10 këngët më të mira shqip nga vendi 10 tek vendi i parë, sipas votave tuaja në intv.com/top10, duke mos haruar që gjithashtu këto produksione muzikore ose këto këngë, ky chart muzikor vjen edhe të dielën në orën 11 para ditës në In Radio në frekuencat 105.7 dhe duke mos harruar të votoni këngën tuaj preferuar se mund të ndryshoj situata, deri premten tjetër keni mjaftuar shumë kohë. Jo vetëm sot, po çdo ditë duhet ta shijoni në maksimum me këto bëma dërisi që sjell Vodafone Albania, kështu që bëni pjesë përditshmërisë tuaj Gigabit Net për shkakun për të luajtur lojra elektronike me energji të shfrenuar, me shumë adrenalinë dhe gallat mbi gjitha, për të shkarkuar video edhe filma në një kohë shumë të shpejtë, por dhe me një cilësi të cilësitë shumë mirë. Kështu që një arsye më shumë për të besuar edhe për ta menduar të ardhmen shumë emocionuese. Por informacionet të këtilla shumë të sakta, se ju e dini që unë duke folur shpejt shoha gjysmat e fjalëve, e gjeni në myvodafone.al, e keni kështu të shkruar aty, mund ta lexoni 2-3 herë fjalën nëse se kuptoni. Edhe jeni më të qartë kam përshtypjen në fund të ditës. Përpos këtyre që përmenda më sipër, sot në Fan Day kemi të ftuar vajzën më të bukur shqiptare tani për tani njërë, e cila vilen seksohet në Miss Universe, kemi patur gjithmonë vajzat buka që na përfaqësonin. Ama Tracy, se i dini, do tjetë historikisht shqiptarja me komentuar ndonjëherë në një kompeticion bukurie. Kjo është shumë po shumë e sigurt, sepse edhe vetë vajza që fitoi Miss Universe nuk është komentuar kaq shumë sa që është komentuar Tracy, për të folur për të. Ajo shumë e vogël në moshë për pasë të sukses ka ishtë madhë për të folur për projekte dhe plane që do të ketë, po edhe vetë për të përditshmërinë e Tracy, në ta kemi pak më vonë në studio, për të diskutuar shumë gjëra dhe për parë sa e bukur është dhe sa e gjatë në tjere. Është 2 metra dhe kështë momenti ku unë do kompleksohem, të mërë si shumë, e duhet kësha veshur të taka sot, po nejse tani, harruam të pikë. Që farë kishim diçka për të shtuar në hyrje, është ditlindja e Jolanda Hadid, që është deshtash motër, po edhe si motër në gjanë. Në fakt është mami i supermodeleve shumë përfolur atë momentin si Bella dhe Gigi Hadid, feston 55 vjetorin e lindjes, po gjithmonë vajzat në çdo intervistë të tyre apo në çdo bisedë artistike që bëjnë ku vënë fokus arritjet e tyre, nuk harrojnë kur të përmendin suportin më të madh edhe këshillat e vlefshme që kanë marrë nga mamaja e tyre, që është një ish supermodele, kështu që dardha në dardh bie, thuhet në kështu rastesh. Do ta nisim Fan Day me një produksion muzikor shumë të bukur nga JCJ, i prodhuar në 2011-ën. Domino është me ritëm shumë, ka qenë pjesë e albumit Who You Are dhe është konvertuar një këngë shumë të suksesshme, e cila ka qëndruar edhe në vendin e 6 në listën e 100 këngëve më të mira të Billboard. Kështu që filloj Fan Day. Unë do rikë shumë gjithë kohës, që mos ndihem keq, sa i gjatë tjeti më i vajzë. 182. O, zoti ma. Me mikë sot, mishë jam këtë taka 10 pang, 2.
Mirë se erdhe në Fun Day. Mirë se gjeta. Aktualisht je vajza më e bukur shqiptare. Shumë faleminderit. Tani kshu i bie, do të thonë, ja një vit rresh këtu do të jetë epitet. Po, edhe ja 6 muaj kam këtë epitet. Nuk ja jep as kujt ka shanse në botë. Unë do të mbash shumë gjatë. Je më vërtet shumë e bukur edhe nga afër. Shumë faleminderit. Se na janë bërë këto foto tani nuk është një zemër shumë bes Instagramit, janë bërë me frikë. Instagrami është bën një profil fake për të gjithë personat, por që unë jam mund të tregojmë pak realiste me veten dhe ta pranoj paraqitjen time ashtu si Zoti më ka dhënë. Që është ai Zoti është treguar kaq bujar me ty në vajz, sa s'ka ku të shkoj. Më thuaj si je? Po, për ditëshmëria, një ditë zakonshme, nuk është se kam një rutinë të jashtëzakonshme që mund të them në një gjë të veçantë për ta deklaruar, po që kam një jetë shumë tregut, ndjek një palestër që më zgjat produktivitet për jetën. Nuk e le asnjëherë. Nuk është se jam shumë apocionuar, shumë e rregullt, por që mundohem të mos bëj mungesa dhe të paktën një orë në ditë ja kushtoj palestrës. Ose është diçka që ja bën të mirë vetes tënde dhe trupit tënd. Kështu që është një plus. Po ushqimi një kështu strikte me realisht nuk është jam shumë strikte. Ndjek një dietë fitfood.al dhe falenderoj pasi janë treguar shumë kujdesshëm me mua dhe janë munduar të më përshtatin ushqimet ashtu siç unë dua, pasi nuk duhet të përdor shumë ushqime për me rënë në pesh. Duhet ta mbaj këtë pesh që kam konstante dhe këto përmasa që kam. Kush as nuk duhet më ofry, as nuk duhet më dobëso, duhet më mbajt një regjim të rregullt. Pa je nga ato që në pizzat nuk ka se. Pra, ato do ja dela, nuk po si pizza ti me vaj. I refuzoj pizzat. Po mundohem që të jem pak tek ushqimi bio dhe jo te brumrat. Që është shumë e rëndësishme. Tani, të them drejtën, shqyqy që doli djeli njerë, se unë jam depresionuar me këto ditët akullë dhe me shi. Edhe unë urejsh, ja. E urejnë edhe ti, ha, më në fund. Dhe thonë që shiu është për romantikët e i bën njerëzit romantike. Nuk them që nuk jam në tip romantikë. Nuk je. Okej. Sa e nëse, do më të ti nuk bën një sta story me shi unë edhe. Jo, dhe ma unë maksimumin në i hanë, në gjysë më hanë, po e kapa. E di që njerëzit që pëlqejnë gjysmën, janë njerëz që nuk e tregojnë, kanë shumë të fshehta në sensin që ti nuk mund t'i kuptosh kurse si janë ato në të vërtetë. Në fakt unë jam binjak në horoskop dhe kam dy personalitete, nëse mund të quajmë kështu. Por që ashtandin tim peshore më bën që unë të jem pak më butë dhe më pëlqejnë shumë për shumë dy gjëra të kundërta, siç është hëna me diellin. Janë dy gjëra që janë të lidhura shumë me njëra tjetrën, pasi ulet njëra dhe zbret tjetra, por që realisht unë e gjej karakterin tim ke dy këto gjëra hyjnore, pasi kanë shumë sekrete, shumë gjëra për të zbuluar, janë shumë ka shumë motive që më të shtyn të merresh dhe të lexosh dhe të studiosh. Interesante. Tani un kam qenë në Tajland dhe tortura ime ishte që kur vajta, dy ditë me zim sova gjumin, kur u ktheva ishte po i njëjti problem, nuk ditën më flieshte, natën ndoshte e kundërta. Ti u adaptove shpejt me oraret? Realisht jam tip i adaptueshëm kështu sepse kur kam një punë ose diçka që është një objektiv që është i fiksuar në kokë, normalisht nuk duhet me lëviz shumë, edhe me u marr me ratin tënda. Duhet më përshtat me punën. Dhe unë në Tajland, kur kam mbërritur, kam qenë fokusuar vetëm të një motiv, që unë jam këtu për përfaqësimin e vëndit tim, për përfaqësimin e Shqipërisë time, dhe për të ngritur lartë vlerat e vëndit tim dhe vlerat e gjithë shqiptarëve anë mban botët. Dhe nuk është se jam fokusuar shumë pas rehatis, gjumit, apo të ushqimit, se gjithashtu dhe ushqimi nuk ishte shumë i konceptushëm për ne. Nuk kam pëlqyer fare. Ishin shumë gjëra që nuk kemi mësuar t'i ham. Për shembull, gjella ishte me sheqer, ëmbëlsira ishte me kryp. Si mund të ishte gjella me sheqer? Gjella me sheqer dhe ëmbëlsira me kryp. Dhe ishte shumë absurde për mua, po mund të them që kam bajtë shpirtin gjallë me fruta. Me vërtet, ama fruta ke gjithandej. Frutat ti bën dhe gati, edhe ishte si gati. Se vend tropikal normalisht frutat shumë të mira, shish me long, jo të kemë me shiringa. Kjo që ka një gjithë të mirë që do të berje. Moj ti qaj bërë asaj Tajlandës ti? Që të shmëhendën pas të e atë njerës? Qaj bërë a vëzë vetë, ja? Kam qëndruar në ato kornizën ti me të trejsit, nuk kam dalja është personalitetit tim. Jam munduar të kryo një imazh sa më real për njerëzit, jo që ato të mësojnë me një person që nuk është i tillë, dhe më pas zgënjejnë duke mësuar dramat e personit. Në kuptoj. Por që ndryshe nga vajzat e tjera, jam mundu që të kem fytyrën time, mimikat e mija, shprehit e mija, pas qyrë të shpirtit. Dhe nuk jam kam qëndruar të fake person asë një moment,
po kam qenë trejse, 100% do. Kjo ka qenë ajo që u ka pëlqyer më shumë. Jam munduar të ngrej lart veten, familjen, Shqipërinë, t'i tregoj të gjitha Shqiponjën. Edhe sa reagime bënin kur bëje ti Shqiponjën, çmendesh se ajo aty. Je ti e vetëdijshme që se un po ne po bënim një research dhe po shihnim përgjatë viteve që na kanë përfaqësuar vajza të bukura në Miss Universe, asnjëherë nuk ka marrë kaq shumë vëmendje Shqipëria. Është vërtet. Domethënë nuk ka ndodhur që un shija aty në publik njerëz që ishin tajlandezë në vend që të kishin flamurin e Tajlandës, ata kishin flamurin e Shqipërisë. Është vërtet. E ishte shumë habitshme. Në momentin e parë që kam zbrit në aeroport, kisha thjesht ato fansat e fillimit, që ishin fansat që më futën në loj në Tajland. Pasi ishin thjesht 50-100 veta, mund të ishin në aeroport 70 veta që po më pristin kur unë kam bërritur. Ishte era parë që shkelja në një vend të huaj, një kontinent tjetër shumë larg vendit tim, dhe unë gjej 70 veta që flinin në aeroport 2-3 ditë me jashtëshit dhe me batanie duke më pritur mua, ishte shumë emocionuese. No. Dhe realisht tash, wow, unë paskam disa njerëz këtu, që në Shqipëri ndoshta nuk janë fansat Miss Universit, por që gjithsesi unë po vi këtu për vendin tim dhe do bëj maksimumin. Pavarësisht kësaj, shoh disa njerëz që nuk e din nga viu, nuk e din kush jam unë, dhe kam kaq shumë mbështetje dhe po m'falin kaq shumë besim, duhet më jash për blu. Dhe duhet më dhon maksimumin që ato mos zgënjehen. Dhe të marrë një gjendë shkëmbim nga gjithë ky besim që mua ato po m'japin. Të shkruajnë akoma adresën? Po, më shkruajnë akoma. Kam vënë fakt. Unë i kthej përgjigje gjithmonë fansave të mi dhe disa marrë për ty. Janë shumë. Jo të gjithëve, po disa që unë i shoh që me vërtet duan përgjigjen time dhe kanë nevojë për përgjigjen time, sepse i thënë ngrohtësi dhe emocion dhe këto gjëra, normalisht që ja kthej sepse nuk më kushton asnjë gjë, thjesht një mesazh, që për një person tjetër është shumë dhe për mua është thjesht një mesazh. Dhe unë patjetër që mund t'i jap kënaqësi njerëzve që mua duan dhe mbështesin çdo hap që unë bëj, thjesht nga një mesazh imi aty e ndryshon dita dhe për mua është kënaqësi shumë e madhe. Shumë është gjest shumë i bukur në fund fundit. Tani ti morë vëmendje shumë madhe nga mediat botërore, edhe suport madh nga tajlandezët. Dua të di këtë, a ke ndier suport edhe nga Shqipëria, nga mediat, mbase edhe nga ish konkurrentët që të shkruanin? Unë nuk është se kam pas një mbështetje shumë madhe nga Shqipëria të drejtë. Po, kam pas ishte Armendja, ma. Po, kam pas Armendja, që është ndër të vetmi që më kam mbështetur shumë. Ka qenë dhe një koha jona, dhe ca gazeta, ca portale që nuk janë shumë të dëgjuara, po këto portale të kryesore nuk është se kam pas një mbështetje të madhe, po varësisht se unë nderova Shqipërinë ndër mam botës, kam pas 200.000 ndjekës që kanë qenë të rregullt, 200.000 fansa të mit personal. Dhe prap se prap Shqipëria nuk u kënaq me mua. Gjithsesi, mendoj se... Po e kemi qef në një qik, kështu që të... Mendoj se me kalimin e kohës, Shqiptarët do ndryshojnë dhe do reflektojnë dhe do duan më shumë njëri tjetrin. Gjithsesi, bëj një thirrje Shqiptarëve anë mbam botës që duhet të jeni më të dashur me konkurrentët e tuaja dhe e pëlqeni apo jo fakti që doli tashmë dhe tashmë ka kurorën kokë, mundoni të jepni pak dashuri, pak mbështetje, sepse pa mbështetjen e shqiptarëve ne nuk kemi ku shkojmë as në vend në botë. Në qoftë se nuk na doni ju, çfarë mund të presim nga tjerët? Okej, okay, nëse nuk fillojmë të duam njëri tjetrin, nuk do na dojë bota. Po, asnjë gocë nuk të ka bërë një mesazh ose tresi ishte yll. Shoqëria ime po. Po gocat që kanë qenë në Miss Universe zero. Ka pas komente, kështu, like, okay. Po jo një mesazh konkret, po gjithsesi jam shumë e lumtur që vajzat më kanë ndjekur, jam sikur që më kanë ndjekur deri më ka qenë i parë të socialisti. E më ka qenë i parë të socialisti, po gjithsesi rëndësi ka që mendojnë për mua më ndjekin, s'ka rëndësi mesazhe. Okej, okay. Tani, ti me që se je 2 metra praktikisht, vesh në herë atlete apo? Zotë janë dishtë parë. Më atleta. Dhe madje edhe në qovë se pysim dhe Jurgenin tim, që sot dhe atë vja me atleta, po që Jurgenin ta mund, vesh është taka, je i qatë. Në fakt nga duket edhe e çuditshme që një mis tjetë me atletë, si më suar t'i shojnë të mund të kuruara. Po ti këtë mesaj ke dhenë që në fund fundit unë jam njeri dhe duaj që ftyra ime tjetë pasqyre shpirtit. Unë në Miss Universe kishe provat për ditë dhe duhet t'ishim në 6:30 mëgjesit, dhe me të rutina jo nishtë, dhe oshim në orën 5 të mëgjesit. Dhe në orën 6 të mëgjesit, në 6:1 shërek, në 6:15 ne duhet të ishim te dera e dhomës, me taka, me make-up kamera profesional që duhet ta bënim vetë. Make-up artista nuk ishim drejt mendjem, duhet të ishim të veshura me kollare, me këmishë, me xhaketë, me ato uniforma. Me uniformat dhe
Deri në orën 12 natës ne ishim majtakave prova gjithitë nxjerrime, që i bie rreth 12 orë, 11 orë. Nga këtë 11 orësh 1 orë ishte thjesht dreka, mëngjes nuk kishim, darkë nuk kishim, do hashim dorë. Çfarë thua? Ne ishim një lodhje, në fakt për trupin, për këmbët. Për 12 orë me taka një herë. Është të nervshme. Është gjithë vajzat arriti një moment një ditë që këmbët e mia po bëmeheshin. Ai shumë. Po bëmeheshin, do të zmadhohesh më shumë se kputca. Duke marrë parasysh unë kam këmbë 40. O zoti i madh. Këmbë jo shkonte drejtës të dyshit. Nëse tani mbaroi dhe është një eksperiencë simpatike. Dua do bëj një pyetje teknike. Sa të desh sot që të bësh gati? Jo shumë. 15 minuta. Ka shpejtë? Ti nuk qenë nga këto që thua, ja, zbrita për 5 minuta edhe të nuk jam, pës pak. Oh, lum njerëzi që lën kafe me të kushum lum Jurgeni, se ti nuk e vonon, Jurgeni. Le të vazhdojmë të flasim, kemi përmbledhur ca materiale rreth eksperiencës tonë në Tajland. Ti e komode, besoj e mirë, kështu që nuk do të çohesh. Për pak. Unë e di që ti dëgjon shumë muzikë. I love dance for këta. I've been fucking losing my mind, please me. Nicki Minaj adoroj. Në fakt kam parë një intervistë në 7 Biz që po repoje një pjesë të Nicki Minaj. High school ishte? High school, pa. Unë e kam pasë shumë preferuar të kënë, kam qënë gjimnasë. Edhe unë e kam pasë shumë preferuar, aq shumë, sa që e kam super mens dhe e këndoj më shpejt se Nicki vetë. A, sa e pa parë. Po mirë, do e shohë është ti mundësi më vonë për të bërë një këngë basë për qef, për qefin tonë. Se të reposh nuk është gjithë thjesht. Jo, nuk është gjithë thjesht dhe unë e kam pasën dhe kam talent i lindur dhe unë ditë repoj. Po problemi është që unë jam të kjo kornizë tashmë dhe jam duke fokusuar gjithë energjinë time tek modelingu. Dhe nuk du me dalë nga kjo kornizë. Pastaj thjesht di shqiptarët do fillojnë, nuk bëhet 3 sekondë. Dhe qo, shqiptarët shpirt do të gjejnë gjithmonë diçka për të folur. Kështu që bëj atë që do ti. Nëse unë arri karrierën modelinga aty ku unë dua jashtë, pse jo mund të bëj një bashkëpunim me një këngëtar. Po jo shqiptar. Dhe ishte e ëllë, a? Dhe ishte shumë mirë. Pse jo shqiptar që ta mbush shërin asnjë? Më pëlqejnë këto nigat. A, dhe ne s'kemi niga. Ne s'kemi niga. Oke, sa e lëse. Tani, mirë, do të shojmë si projekt, më ndoj që dhe ishte interesante. Interesant, po pas disa vite shumë dhe. Pse nuk donë që të bësh, a me ndonë që nuk të vlenë t'jesh modele në Shqipëri, të bësh nuk bëndon të karirë modelingu në Shqipëri? Realisht nuk ja vlenë. Pas të unë, në momentin që unë punoj, du me marë paga është gjithë shka, zemë. Në që të dhe puna, pagesa është gjëja kryesore. Ti po punon dhe pyetja e parë është sa lekë du marrë unë nga kjo punë që unë po bëj. Nga kjo gjë që unë po fokusoj gjithë energjitë e mia, çfarë është, a është du marrë unë këmbim. Dhe unë nuk shes, nuk reklamoj vetën time në asë një lloj agjencia shqiptare për 100.000 lekë që bën një photoshooting. Se praktikisht ti më shumë para saj që fiton vetë në vjet Instagramit tënë. Realisht, unë bëj një marketing një Instagram tim dhe mu nuk më vinë 100.000 lek, po më vinë me 1 zero më shumë dhe me 2 zero më shumë në muaj. Dhe unë nuk kam nevoj për 100.000 lek, që unë qes vetën time për një photoshooting në një agjesti që nuk du me përmendema. Për... Zimër, kam të gjuar vajta që ikin dhe për 30.000 lek. Dhe është për të dëshiruar. Dhe realisht, mund të ja pun 30.000 lek dhe në frutëm zemër rinë shpi. Të hapë kompani, mbroj modelet. Mbroj modelet. Familja jo dhe ka dashur që ti të bëshe, të mereshe modelingun me... A janë ato si prindrit e mi që donin të bëshe mjeke për shumë? Po, janë, si prindrit e tu, si gjitho prind, që për fëmine vetë do i gjënë më të mirë. Dhe unë gjithashtu janë fitu se 9 olimpiadave matematik-fizik, falem derit. Dhe jam të vëndë dhe shumë e mirë në shkollë, kam fituar 9 kompeticione matematike dhe fizike në Balkan, top 3. Dhe jam shumë e mirë matematikë dhe studjoj aktualisht për matematikë fizikë dhe duke pas një rezultat ka shumë në shkollë, ato nuk kanë dashur unë të dalë nga kjo kornizë dhe të humbë vëmendjen. Dhe realisht e kam humbë për vëmendjen. Vitin e fundit nuk është e marrë shumë shkollën, e kam lënë pak pas dore, e kam lënë për plan 2. Dhe më mërzitëm nga kjo fakt, po thjesht nuk është e ka pas kohën e mjaftushme. Kam qenë një muaj në Tajland, një muaj kam për mungesa në shkollë. Dhe i kam marrë libret me dhajte dhe jam munduar të lexoj mësime që mos ngel mrapa. Pasi matematika është e vështirë, nuk është se do e lexosh. Dhe në qoftë se ti nuk ka mizi nxirt kësaj halke, ty të humbet e gjithë halka. Po pse që dhe një dekaj të vështirë, dhe pse matematikë? Babi im ka marru për matematikë fizikë, mami im është mësusë të përgjishtja, edhe janë, i kam familje mësusësh, dhe
A kanë qenë shumë strikt me ty? Frëngjisht nga kam mësuar që në klasë 2. Me vërtet? Më mbanë të mami 3 orë në ditë. Çfarë thua? Drejt për drejt të mësu frëngjisht edhe për mu ka qenë një raskapitje mendore, por që realisht sot ja di për faleminderit, dhe kur isha e vogël ndoshta qaja, dhe thoja, oj mami, pse ti më lot kaq shumë, pse unë nuk do të luaj me vajzat siç luajnë gjithë pushatarët e mia, por realisht sot, faleminderit mami që prej te jam të ku jam. Mami, duke shumë e vështirë frëngjisht. Dhe po mburëm me rezultate në matematikë, në frëngjisht dhe në gjuhë tjera, fal mami tim. Si qoftë do ishte për mua, do isha thjesht një ignorante sot. Nuk do dije 1+1, po më gjithë të dihuar për matematikë. Edhe do bëje gafat që kanë bërë shumë vajza që janë mis, për shumë. Që janë të shumë. Kush është viti të shiri? Jo, së vazhdoj. Dere, se pasaj do bëjt live dhe në thua që keni me atë live. Ok, po vazhdoj. Tani, gjithë se si ti i ke ato certifikatat e që ke fituar, shu që më hamim ato do të dhje që me lumëtur. Si kanë reaguar prindit kur ti ishe dhe mora një vëmëndje super të madhe në Tajland, ku gjithë bota praktikë për pjesë për vajzën e tyre? Mami im ka qenë në Tajland me mua. Me vërte? Po, sa mirë! Ajo ka ardhë thjesht një javë pasi unë kam bërritur, pasi unë kam pas një problem shëndetësor. Po, dhe një ditë kam munguar në Miss Universe, edhe kam iku në spital, do më thëmë. Kam pas një probleme dhe mbalë në syrit, pas e ndolli me probleme. Dhe nuk kam iku një ditë në prova. Dhe kur mora mamën që i thash, isha shumë keq realisht. Erdhi direkt. Ajo erdhi direkt, po biletën dhe erdhi. Dhe normalisht që do prind që do t'jetë afër fëmijëve kur është një situatë të mirë. Dhe që unë isha në një kontinent tjetër me njerëz të panjohur që nuk donin t'ja dinin për mua fundi e fare, por për kompeticionin. Dhe ishin 100 goca dhe nuk ishin nerva të marrëshin me mua. Dhe unë e kuptoj. Sepse është një produksion shumë i madh. Dhe fal mami tim që ka qëndruar me mua është për kujdesur. Unë kam qenë shumë great mood kohët e fundit. Pas javën e parë nuk është isha shumë... Po sa ambient i ri... Nuk isha ambient të... është garë në fundë fundit, asë kush nuk ta do të mirë... Isha shumë emociona, vajzat nuk është të njepshin shumë për kraja... Sigurisht... Se konkurente, gjitha ishma të për një qëllim... Më shifshin se konkurente... Po i kam një pyet ju unë, tani, po t'isha unë Tajlanda dhe t'shifja që gjithë popullim, shko pas stresi, do isha bërë me nerva me thënë drejten... Si rakon të ajo e Tajlanda? Po, po një mis më duhet e selfish... Dhe në qësë ti shfaq një grinch selfish, bënda vetës, next! Po s'kishtë ndë një reagim këshu? Reagime, drejt për së drejti, ndoshta kur kemi qenë pranit të produksionit, ja. Po kur kemi qenë personalisht, nuk është të kam pas një reagim konkret, por që tjesht nuk kam kushtu rëndësi. Pa. Unë kam qenë prezente dhe unë kam qenë inexistente në një tonë kohë për bajta. Si e kem bajtë vetë, unë e kësha rrahur atë. Unë? Jo, në qësë dhe isha para 2 vjetë, është edhe... Edhe kësha punë e lëvizje, istë. Kishte e madhe. Po tani... Po si ja ke dalë që tani i kontrolon nervët? Jo, tani thëmë me mundin time... Gjithë shka ndodhë për një arsye. Dhe unë jam e piqendra arsye, së kështë që më pëlqen t'jem e piqendra. Ua, sa qef. Edhe e ke bërë shumë shpejt ndryshimin, se unë jam shumë impulsive për shumë dhe nuk të kuptoj dot në këtë. Jo, e bërë ndryshimin falë medjave sociale që mu vërstullin në një mënyrë të të mërshme, dhe më të ashtrej si po, ti ke diçka që duhet të ndryshash të vetja. I e gjithë kjo femër dhe mund të më thullish vetën duke bërë gjestet që nuk të takojnë edhe nuk të... Shkojnë. Nëjse, Tresi, duhet kuptuar të dhe që ti ke magje mund një shumë madhe një moshë në vogël, dhe nuk i përballojnë do të Selena Gomez dhe këto që bëjnë të faktë në shumë veqët. Realisht, ti është në qendër të vëmendjes, një moshë të vogël është një stres mendor më vete, pasi je thjesht 18 vjeç, nuk je si gjithë moshatarët e tua që kanë jetë rregullt me familje, me shkollë, me kurse, një gjumë, në drekë, gjëra shumë normale, po je një person mediatik që del me persona më të rëndësishëm në vitin 2018, ndër 5 më të rëndësishmit, dhe normalisht që është një privilegj, po gjithashtu një emocion dhe një... është gjithashtu dhe përgjithësi në të një të nko. Po edhe stres më të pasi kam gjithë shqiptarin që më beson dhe më ka falë këtë kuror. Dhe normalisht që duhet me ja shpërbly dhe me ja këmby në një të mënez. E drejtë është shumë pak. Pa i shgënjuar. Tani, ti më the pak më erët që qëllimet e tua është ndër të tjera për të aplikuar modelingun jashtë. Edhe unë di që kemi një surpriza në nga Los Angeles. Ma thuash pak që të mburemi të duja bashkë. Po, realisht janë 4 agjensi që unë momentalisht nuk duhet i bëjt të mediatika. 4 agjensi shumë të famshme që mua më kanë kërkuar për modele. Janë, në më thonë se cila agjensi është në njëra është në New York, tjetra në Los Angeles, tjetra në Las Vegas, tjetra në Miami. Do më dori shumë ande. Po, t'iki dhe të shoh se kush është më e mira për mua.
Do më thënë, do shkosh, do të shosh ku ndihesh më mirë dhe do... Do ike, atë më kam bërë një kërkesë, normalisht unë nuk do ike atë të hetë CV, po do ike të bërë një takim me presidentin dhe kompanisë. Super. Që ato të më shojnë live, edhe ato kanë një mendim shumë mirë, do më thënë, kanë një vënd shumë të rëndësishëm në agjensinë atyre, Miss. Pasi fjala Miss është shumë ndryshe nga fjala modela, sepse nuk e diçka thjesht lisho, modela, që thjesht pozon, po e një Miss, Miss Universe. E Miss Universe në përbot është shumë e rëndësishëm, ka shumë impact në Shqipëri, jo. Nise, po njemi vitet e fundit, më përpare ne nuk e dinim ku shkonte, kush na përfaqësonte, çfarë ngjitej. Jo, ne nuk kemi fansat Miss Universit. Jo, nuk kemi. Në përbot, kur Miss Universi ikon për përfaqësim të vendit jashtë, në aeroport bëhet namë, mblidhen të gjithë vandalit, e përcjellin me muzikë tradicionale dhe është shumë lezetshëm. Do nuk kam ndier shumë mirë në fakt kur shika videot në Instagram të konkurrenteve të mia që përcilleshen kaq mirë nga vendi tyra dhe në vendin tim, edhe shoqëria ime që kam pas për një periudhë shumë gjatë pas vetes, mos më thoshte thjesht një fjalë të vogël pa çfat. Në vërtetë. Ishte shumë kaq për mua. A ishte xhelozi? Kemi popull që nuk duam njëri tjetrin, është shumë thjesht. Është çështje lumturie, domethënë, kemi të lumtur me veten dhe fajsa ne. Neve duam që thjesht familjarët ton, ne të jemi mirë. Kur është një tjetër jashtë pragut familjes, ne na hip dilia. Shumë të ditë. Ja sa periudhë që ti e bër praktikisht shumë e famshme. Ke humbur miq? Kam humbur miq, po, është vërtet. Aktualisht kam vetëm një mikesh. Pa. E njës quhet, është shoqja ime më e ngushtë. Ke përshëndes. Dhe përshëndes, dhe kam zemër. Është shoqja ime për 8 vitesh. Oh. Jetoj bashkë me një shtëpi me to. A, që kishte dalë të inserti të Rodina? E kam dirë të inserti, po, dhe është një ndëshojt e mija më të mira, dhe kam besim maksimal, dhe a kalë shumë mirë, dhe në gjithë moment tjetës si me ndajma të person. Oh, dhe jam shumë mërzitu që nuk ishte me mund Tajlandë. Po pse apo s'mund është e prej? Po, do rinë dhe vetëm, sepse unë nuk lëvizja do nga Miss Universe, dhe vetëm, po mirë të rinë dhe në Tiranë. Me shoqëri. Me shoqëri. Okej. Okay. Tani kam një pyetje. Unë një gjë është e sigurt që ti merr shumë komplimente. Për ta mbyllur këtë ndërhyrje. Po mund të marrësh nga këto propozime të çuditshme. Kanë vënë një propozim të çuditshëm. Propozim të çuditshëm? Të tipit do martohemi bashk, pa të njohur fare. Po po, kështu propozime po. Po meshkujt janë sa të arrin qëllimin, jo martesë, po fëmija nuk e di të bëj me ty. Sa të arrin qëllimin, pas kemi pas shumë fejma që kam pështu keq, kështë nuk është e a kam shumë bëse fejnë me ishkujve. Po është preferoj që që të arrin njete, arrin me forcat e mija, pa pas nevojën askujt, pa pa jashtë ridohën askujt, dhe që diçka që të arrin njetën time, të them që po, Tresja ka arrit këto me forcat e veta, dhe nuk ja ka pas nevojën x-it për të hynë në treg apo për të arritur diçka. Tani, që ti thyen shumë zemra, kjo është e dukshme. Ti si i ke punët me zemrën? Kam pas dhe unë ca krizat mjat, dhe jam bëdhe mediatike, me epitetet gangstria me kriminalin, po që të bëj dhe një këshu mediatike pa për... Unë nuk bëjë me kriminela, unë merë me cuna serios, me shkollë, me perspektivë për jetën. Cuna zakonisht i kam dhejnë moshën maksimum 25 vjeqare, pas jam 18 vjeqë dhe nuk pëlqenë lidet me moshatarë të mdejnë. Dhe të gjithë ju që keni bë lajmë me fake, vjen kesh e kesh përdorni mediat sociale dhe mundoni që të bëni klikime për vetën e juaj duke më përdorë mua. Po me mua jo të lutëm, pasi unë dalë tuk e fatme dhe ju anë zirë gjitha. Ti më thuaj muave se më anë zirë dhe unë. Unë ju anë zirë gjitha. Do me thënë ti e dashuruar? Jo, aktualisht jam single. A, okej. Pse, dashuria është të bukur? Nuk kam rënë njerë në dashurje. As njerë? No. As dhe i fiksim shumë përshë më në kërisha 5 mjëgjës kësha qipen në Ligjës. Fiksime, po, fiksime. Po dashuris, kam dashur le veten deri në atë pikë sa të më ketë dikush në dorë. Okej, okay, wow. Ti je me vërtet gangster e gocë. Tani ti ke shumë qejf Irina Shayk, unë e di. Unë kam qejf Bradley Cooper. Irina Shayk është një dorë edhe Naomi Campbell. Ajo është bish pastaj. Kur dalin ato skenë thjesht heshtë ambizotëron dhe asi nuk flet. Ti e di që kur ecën pasarel ke një hije si Naomi Campbell? Kam vendosmërin. Mundon ta kopjoj pak? Je shumë e paparë për fundimit. E tani që e bërë e lidhjen, keni atë potencën që... Në momentin që sho një modele që mua më impresionon, nuk e kam për tërpë të them që e kopjoj. Por nuk është fare. Sëpse unë jam tuku jam, jam në Shqipëri aktualisht, duke dhe intervjis me ty, ajo është duke dhe intervjis me vogën. Por mu është një ndërësërtarë kjo.
normalisht kur shoh një person që është shumë herë më mirë se mua dhe nuk ka krahasim me mua, mundohem të kopjoj 2-3 gjëra që mund të më duhen në të ardhmen, në karrierën time. Normalisht që kam dhe me fotografin tim, që do ta marr pak. Ne do shkëputemi pak që gjejmë dhe vendin e Jurgën, okay. Edhe pastaj kemi muhabete me fotografin e Tracy-t. Tjetër në studio. Jurgen, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta, përshëndetje. Ore, është të bezdis Tracy, bërtet Tracy në photoshooting? Jo, fare. A ma thuaj të vërtetën tani? Fare. Ndëgjon shumë. Atë që i ke thënë ti që të flasi mirë. Jo, Jurgen, është shumë drejt për drejt, dhe është tip që i thotë gjëra troç. Në që se unë kam një gabim, i thamë, ose më mësuj, që bëj gabim të regulloj, se po nuk ma theti që të kam shok, po. Që mund pres nga fotografët e tjerë, që mund të rastis. Tani, ato fotot e bukura që ne Tracy na i ka dërguar nga Greqia dhe ne i kemi luajtur ekskluzivisht tu në emision, i ke bërë ti? Po, i kam bërë unë. Morëm një staf, kur e morë vesh që Tracy do vinte në Greqi, edhe më zgjodhi mu si fotografer, thash që do baj diçka të papam edhe gjanë matë mirë që kam bërë deri tani. Plus o sajtë më ndimoj shumë, është një yllë, duket. Ska nevojë shumë për ritaq, nuk të lodhë. Fare. Dhe ishte shumë profesioniste. Dinte fix fare, qa i thoja, e kuptonte direkt. E kuptoj. Kur ju bashkëpunuan për herë të parë, ka që bashkëpunimi juaj i parë tek fotot në Greqi? Po. Ishte kështu kimi ngjitet direkt? Direkt. Apo desh që të kuptoni gjuhën e njëri tjetrit? Ash kimi ishte sa që unë kam 6 muaj që nuk e takoja më Jurgenin dhe kam bërë foto me fotograf tjerë, realisht në Tiranë. Dhe foto me fotograf në Tajland, po nuk ka asë fotograf që mund përshtatë më shumë të Jurgeni. Dhe tani, si që nga shifni, kështu si që shift Hollywood i bashkë, kështu të vazhdojnë të nga shifni dhe në të ardhmen, pasi Jurgeni është një person që unë të ta mbaj, pas vetës, të ta marrë dhe në Amerikë, dhe të... Edhe është fotografi i personal. E kuptoj. Po si dea bësh ja i e tonë në Greqia, po harrohet të qindi tani? Harrojmë. Greqia, jo. X, dalje. Nuk do shkosh më. Ti e tonë privitesh në Greqia, Jurgen? Po, kam lindur atje. Komplimente se e fletë shumë i Shqipe. Falim derit shumë. E kam sun nga prindrit, se flasim shpi, flasim vetëm Shqip. Po, kam lindur atje, studiova atje, kam ba graphic designer. O, super. Por nuk u mora shumë atë pjesë, sepse kishe vullnet mi fjallë që i vogël, që meresha me photoshoot, këshu që vazhdova këta. Okej. Ndërkohë ti sigurisht që aplikon punën e fotografit edhe në Greqi? Po. A është Tracy me bukra që ke fotografit? Djerë tani po. Po. Kam punu me shumë modele i ashtetit, kan ardhën nga Milano, nga Paris, New York, por si Tracy besoj që djerë tani nuk kam gjetur me një. Zhe mos bërë qivit se një fotografu këta yja. Tani unë të pash nga afër, tani kështu që jam dakord me të, se edhe mund të kisha menduar ndë një gjë tjetër edhe unë. Unë 17 vjeqarë më ka përbër shqipja mund që ke fotografu një dhe bukura e gota. Po, ishte... Shqiptare apo greke? Jo, ajo ishte ruse. Ruse. Edhe nga që pëpunoj me një revist atje, edhe bajmë muj për muj një beauty, këshu që femrat që vinë janë shumë të zjedhura, edhe më pëlqeu sepse ishte, nuk ishte një femrë që donë të të regonte, sa ajo që ishte, më kuptan, si them, këshu që e pash direkt edhe thash ti, do vish. Okej, ti ke ndërmend që nuk e din base karirën të ndet ashtrishe edhe në Shqipëri, e të merresh dhe këtu me projekte, apo së është në... Jo, Shqipëria nuk është në planin tim. Pse? Fare. Pse? Djeri tani, sëpse... Gjithë në tikin me bra, po bra, me notë. Që nga bëti të dy sot, të njëse me direkt që nesër. Erdha, përfaqësova Shqiprin, bana një projekt këtu, ke Miss Universe. Besoj që doli shumë mirë, kishe fjallë shumë të mirë, edhe u mundove që timsoj vajzave që përveç kësajt, në qëfë se doni të vëzhdoni, më vonë, duhet t'jeni top models edhe nuk duhet t'jeni vetëm për tani, vetëm për të dukë. Duhet t'jetë më jetë gjatë. Po, në qëfë se do me gjithmen, edhe atë mundova, nuk erdhe vetëm si fotografer, erdhe edhe si një mësus që t'imsoj të shikë. Që është rëndësi, ishte e vështirë? Jo, dhe gjonin shumë, ishën shumë të sjelëshëm, për fatë kështë Tracy nuk e pashët të ditë. Pse, që si ka ndodhë, ju duhet t'ishtë takuashë në Miss Universe të bje? Nuk e pashët të ditë.
por më mirë. Ku ishe ti Tracy që si shatë? Më mirë. Tracy atëherë ka qenë në... kanë qenë pak në periudhë krize. Tracy atëherë ka pasur krizë romanticiteti. No, rafika. Po ja që ishte shkruar të takosë. Ishte gjë, besoj që ishte gjë më e mirë sepse kur punova, bashkëpunova me Tracy-n, 100% isha fokus ke Tracy. Isha vërtet. Kështu që gjithë energjia. Po ti si kam përshtypjen do dallonte edhe aty. Urdhëro? Do dallonte kam përshtypjen edhe aty. Po, po. Se nëse di një gjë ta bëj mirë, kjo është të jetë protagonistë ndaj të tjerë. Po, po, po. Edhe për rënë pëlqen edhe shumë. Okay. Se ka një karakter të veçantë. Tregon atë që është. Të krijon imazhin ose më sa kur punon me Tracy-n, të vjen ndërmend ndonjë model ose këtë. Po. Unë e thash, kur ecën pasarel, për mua ngjarme Naomi Campbell. Më kujton gjithmonë Candice, Candice Swan Paul. Po. Victoria's Secret Model. Po. Që për mua është preferuar. Edhe mua më pëlqen. Po, besoj pure beauty që, ajo. Po. Por besoj që Tracy do dali akoma më mirë. Çfarë plani keni tani që do niseni në Amerikë? Do bëni një photoshooting atje? Keni bërë ndonjë photoshooting këtu në Shqipëri? Jo, në Shqipëri fillojmë nesër. Dhe ikim më falni. Po do bëni një photoshooting shumë të zeqëm atë bërë. Qa thua, moj? Do naftohesh? Do ftohem pak, do kem dhe pak ftohet të dhejmë pak me bikini, po s'ka i gjo. Me bikini në bërë? Me dhejmë diçka shumë. Ti do më bashkë përgjësi nësë kjo vajzë vinë me 20 pas taj temperaturë. E marë për stipe, dhe jam garanti që e marë për stipe. Ta një ti du nga e drëgosh ekskluzive, se ne të duam super. Që ju du nga e një të shpotë. Në dartë, në kortë, që është borë super. Edhe shvendin bukur shumë. Dhe ju gjenis ka qenë në jarë dhe unë të me atë regu si vëndë. Për sa ditë është jenë në Tiranë? Ta një tjerë. Ka shpejt e kësi hedhë mojë? Ti e që më ndu. Zemë ta shpejt biletën hajta. Erdo direkt. I lash gjithë atë tjetë erdo. Edhe sa do qëndrosh këtu? Nuk e di saksisht. Këtë është ndrojt deri sa të tale unë të ta... Deri sa të të rrisë të të mblinë se unë shmena. Unë dhe më jo prapë të rrisë. Ta një si funksionon, ju të dujeni bërë partner mediatik, le të themi, në punë. Nëse një kompani donë që ti të reklamosh produktin, por ka një fotografa jo kompania, ti nuk e reklamon nëse nuk fotografon fotografi jo të personal? Jo, kjo vajt, pas të prap nga paga. E që ta shpaj. Dalim gjithë mundë në kë. I thëmë që Jurgen Gjohën do t'a bë një foto me këto, sëpse më leverdis. Por nuk janë bërë gjelos një qik fotografe, që për që ti ke një fotografe personal? Që i bje, ju ke bërë skip fotografe shqiptar. Nuk kam dashë të kem një fotograf që gjithë vajzat shqiptare dhe modelet e Instagramit, jo modelet e vetë punësuara, këtu në Shqipëri, se këtu janë modelet vetë punësuara. Jo, se me kishë jam realista. Dhe këto modelet e vetë punësuara, nuk du të kemë një fotograf dhe du të kemë një stil më unik fotosh. Më nësë jem copy-paste në gjithë vajzat, pasi unë kam këtë fizionomi ftyrë dhe jam kështu si që jam dhe nuk kam nevoj për punime, për Photoshop. Madje dhe këto telat që kam vënë, më dajë Eugeni, po dhe ishe ti heqë me Photoshop, e thash ja, nuk do mjenë që është do më ndryqësh, do më veshë në duke. Po pëse e kam? Nuk kam në goj, aktuarisht. Nuk kam se të shtirem se dikush, nuk jam. Ti qka që kam e pranoj, ti qka që se kam se pranoj. Dhe gjo, a është Tracy nga këtoj që të shpërqëndron gjatë një photoshooting se flet, se është nuk është se sëpërton të flasje, po ta mendosh. Se s'flet fare kur... Fare. Po nuk ja fut në i këngët të Nicki Minaj aty në mes të photoshooting. Jo, një, ta them o zemër, do ta them. Një i twerk edhe bëj kështu. Qaj duam? Një në kështu duke për foto, papu, papu 3 minuta, papu këthejmë para. Ta një kuptohëm se e lë Grishina e për një photoshooting me të. Edhe ka të drejtë. Si them, bëjnë i foto të fikshme, ta kemi për telefon të majmë vetë. Po, i banë këto, për përdorim të brëndëshëm. Të një lëpisi X. Okej, ne zbuluam pak shumë dhe plane që ju keni, që ta një më golin e radhës, do një të bëni një shtetë e bashkuarat Amerikës. Sigur që dhe atje do keni fotosesione, do bëni photoshooting. Tani, unë kam përshyve se tëjsh do të sjedhi të shumë afer me Shqiprinë dhe me Tiranën. Edhe unë këtë dua, përvërësit e kënë nuk da, unë dua me bë pak një unë Shqipëri. Nësë është talent. është talent dhe është një stil unik, që tjo duhet a njohen. Shumë bukur, do t'i dhe unë da. Dua, e kam edu Shqipërin. Në malë që jo, nuk përqen marketingu. Tregu, se si është këtë ndërës. Realisht nuk përën. Realisht që modelingu është shumë e me i zhvillu në Greqisë dhe sa në Shqipëri.
është thjesht tre orë me makinë dhe është kaq ndryshe. Është vërtet. Kështu që planet e tua janë edhe midis Greqisë dhe midis projekteve që do të keni të dy bashku. Ndërkohë ti vazhdon në revistën që punon në Greqi. Po. Të ka penguar pak fakti që je shqiptar për të bërë karrierë apo s'ka lidhje? Fare. Kur isha më i vogël, unë fotografinë fillova 17 vjeç. 17 vjeç hyra me një agjenci shumë të madhe në Greqi, agjenci modelesh. Edhe fakti që më panë që ishe i vogël kështu, thamë, po ky, çfarë do këtu tani me ne? Ka që vogël. Po, edhe kur më pyetën sa vjeç jam, edhe nga jam, mas nuk i bani përshtypje fare, sepse i thash që du që t'njep një modele, edhe në qofë se nuk jo pëlqen puna ime, mos me merë një kur ma. Praktikisht ke kërkuar një provë. Kur i dash testin e parë, se quen test, kur i dash testin e parë, ato u habitin gjithë ke agjensia. Edhe fillon, edhe më njepshin modele, javë për javë. Pas taj më njoftën gjithë agjensit kërëqinë. Tracy, qëfar ka Jurgen që t'i zgjodhe pikërisht të për t'a patur pranë projekteve tua? Êshtë si unë. Êshtë unik. Dy si puna juaj? Nuk është fake person, nuk bëm fake pictures, nuk është fare nga ato lë njerëzës që unë nuk dua t'kem të bëhe. Êshtë fikë t'ashtu se që në dua. Êshtë një shoqëri shumë e mirë që unë kam një kemi shumë të mirë me këtë dhe njeri jo, po gjithashtu në momenti që është puna, dhe del shoqëria. Gjithë shka është endarë. Puna është vetë, misia është vetë, se cila ka vëndin e vetë, dhe nuk duhet të bësh ndërhyrje me njëra tjetërën, sepse pas taj, një gjëra tjera në mes që ndoshta sillen në konflikt. E kuptoj. Dhe këto lloj gjërash më pëlqen kur mbahen larg njëra tjetrës, sepse kur nuk ka konflikt. Në vërtet. Nuk ka patur qoftë edhe një foto. Nuk ngjelen të pakënaqur. Ty para nuk ngjelen të kënaqur. Nuk ka patur qoftë vetëm një foto që s'ka pëlqyer për shkak të. Jo, më kanë pëlqyer të gjitha fotot. Po si ka mundi më? Gjitha kanë qenë shumë të veçanta, se cila ka pas stilin e vet. Okej. Fakt janë të bukura ato thonë, i kam parë ato Greqisë janë myll. Mirë, ne dokumentojmë pas pak disa foto dhe video të Tracy, kështu që ne të dy kemi goxha për të folur. I ain't stupid, it's 250 on my arm. I like money more than nigga, that's a fact. You think pussy's everything? Well, let's have a chat. And shout, pussy fat, point me to a rich nigga. Who go Rico, ask me paying for my money, Mitch nigga. I'ma help, don't fuck a check up business. If your girl don't get him poppin', put me on your wish list. Hitlish, now we're sending gift like if it's Christmas. He say baby every day we ballin', I say swish swish. Got him callin' non-stop cause he don't wanna miss this. He said don't panic, keep the faith, nigga been witch. Unë isha figurantja e klipit të Tracy tani. Sa këngë gjim përmendesh nga këto të nikimit? Unë di shumë këngë përmendesh. Nuk ngatrohen në njëmbi njëra tjetër të këngë? Unë di mbi 1000 këngë. Qëfar thua? Pa. Edhe nuk e bën një këngë? Po nuk është thjesht pasion, kuptan, është thjesht diçka që unë kam qejf. Po që është nuk e dalin nga pasioni. Më pëlqen që ta shpërndaj me publikun që unë ditë bëjt diçka tjilë, ditë të këndoj rap, po që nuk du me fokusu të gjithë energjin time të rapje. Por një moment të gjithë? Sepse në Shqipëri në që së në bëjt një rap, direkt do bëjt distajnën. Mu tajna më pëlqen. Po ti ke shoqërinën me sa di? Shoqërinën, gjithashtu. E kam shoqët ngusht Rina. Rina është motra ime, po ta në ndoshta nuk duhet të thuja që e kisha që, po gjithësësi. O, zot, jesh me paparë, që prandaj të duan tajlandesët edhe shqiptarët gjithashtu. Në fakt, ne kemi disa foto që unë do doja shumë t'i komentonim së bashku. E kemi marë sa ndej këndej. Ha, do ma përshkruash pak të video. Mbërritja ime në aeroport të Tajlandës. Kjo është dita parë sa po shkoj, e? Po, këtu është dita parë që unë kam bërritur. Që ditën e parë ke marrë dhurata? Ajo është fansi im që po më banë valigjet mua. Qarë thua, mua? Dhe aty janë dhurata që unë kam ndorë dhe që mi ka... Kjo është Zana, unë... Let's go in a way. They say what you're gonna say. Mos në është përshëndroni me të këngët. Tani, kjo është gjithashtu nga dita e parë që ti ke arritur në Tajlandë. Fanë që të midonin që unë të bëja ca foto për ta, dhe unë jam bëja ekskluzive. E ti së për të fare për të bërë foto kjo, së qarë. Normal që jo, që gjithashtu ti të bërë më mirë. Dhe
Okej. Okay. Jam duke i takuar, ishte njëri, ishte shumë të shumë mirë. Po të dashur Tracy, ja? Shumë zemër. Po më të dashur, unë kur nuk kam rastis. Sa që, jam pozitiv, ato kanë djelë gjithë vitin, më tja të lukë. Atyre, për shumë në kërkoj diçka që ato nuk ishë mundë si ta bënin. Aha. Ato, thonim pa, do mundohem. Sepse nuk thonim do të fjallën e keqe, ishën shumë njërës një sa qef. Ndërko, një detaj tjetër që nuk mund të shpëton dhe pa u vënëre, është fakti që nuk kam betur media e huaj që në qua jashtetëse, pa shkruar për Tracy-n. Dhe në shqiptarë mërëshme budaliqen, në ndërko. Jo, shqiptarët tonin, pëse Tracy-n banë gojën hapur? Që anin halin e mizave që kalonin. Po ti ke lezuar... Lajmet asë kohë, sa shumë shkruesht e për të... Pa, me Google Translate i kanë lezuar. Në gjithë botën? Sepse nuk i kuptoja. E të shumë është shkruar. Media spanjolle kanë shkruar shumë. Shumë, pa fund. Dhe kanë folu me superlativa. Pa, kanë folu shumë mirë. Ja, është... Te Bote, kanë futur një këngë me... Kanë futur një video live, në fakt, me këngën Te Bote në sfon, dhe është një këngëtarët më të pëlqyer spanjolle. E ato e kanë shpërndarë që Tracy gjonë në... Këto këngë. E kuptoj. Madje ishte një artikull ku thonin që Tracy po përfitet më shumë edhe se përfaqësuesja e Spanjës që ishte transgender nëse nuk gaboj. Po, domethënë supozohet në persona më shumë vëmendje. Më me epiqendrën më të madhe të vëmendjes ka qenë Miss Spanja, sepse ka qenë transgjinore për të parë pas 97 vitesh Miss Universe u futin transgjinore. Por kur vjen Albania, gjithçka ndryshon. E harruan ato pastaj. E harruan. Pastaj të ishin këto artikujt që flisnin për personajet më të ndjekur, ishe gjithmonë në zonën e nxehtë, e rënditur në vajza që realisht pritëshin shumë që të fitonin. Unë kam parë një foto në fakt, që kam shtuaj nuk e kemi në atë, se po e shihnim kështu për dallaveri zyre, ku këshin bërë një si tip mem, edhe këshin bashkuar foton tënde në aeroport, ditën ku po largohesh që kishte shumë njerëz. Dhe atë poshtë, Jurgen, ishte fotoja e vajzës që kishte fituar, ku shtet ishte që fitoi? Filipine, që ishte me ato antarët e juristë ajo në avion. Ndërko, kjo që s'fitoj, ishte me turmën e njerëzim atë, edhe kishin shkruar diçka. Më rëqet mishë të anisë, sepse është një emocion shumë madhë për mua. Kur pash, ishin 5 njerëz në aeroport, 5 njerëz në aeroport, ja, dhe pamjet. Sa shumë kanë që. Dhe gjithë ishin të gejti im. Do me thonë, unë hyra në aeroport, eca, shkoha të gejti, kalova gjithë kontrol dhe pasaportës, dhe kur kam shku të gejti, dhe kam pa... Kaq shumë njerëz. Kaq shumë fanë, sa që vëmë pristin, ka qenë thjesht ma gjepsi, sa. Emocionusa. Më kanë dhënë një kuror, edhe më kanë dhënë ti e mision. Më vërtet. Dhe më kanë dhënë një fasho, Thailand Sweetheart. No. Dhe më thëmë Sweetheart i Thailandës. Edhe në foto duke. Dhe në foto është. Sa që. Dhe realisht është shumë emocionusa. Kurorën e kam shpi dhe mbaj se kurorën e Miss Universit që unë e kam fituar nga njerëzit. Oh. Dhe më thëmë ato thonin, për ne ti e Miss Universit. Dhe këtë vit i kanë heshur votimet e publikut. Është vetëm vit Miss Universe që kanë heshtë votimet e publikut. Po pse? Në qoftë se unë do kisha votimet e publikut, nuk do isha pozicionuar në top 30, siç u pozicionova në vend 26, po do kisha dalë më lart, në top 20, në top 10. Po dëgjova, lexova ta artikuj që juria ishte filipinase. E gjithë juria ishte filipinase. Ishte 10 anëtar të juris, 10 femra, të 10 ishin filipineza. Këtu është performanca ime në bikini. Ha, keni qik nostalgia për emocione kër e shef performansën këshu? Normalisht që po këtu kam bërë lëvizin Bang Bang. Lëvizin Bang Bang? Pa. Ti e që më ndur. Dhe gjo, kër e shef vetën, je më shumë këshu e shef dhe argëtojsh apo i bën kritika vetës? I bëj, jam shumë tip kritikus, sepse për shumë nja këtu, nuk mund të kisha hapë këmë bën këshu, shefa? Pa pëse mi? Ja, një sekundë. Opa, këtu. Duhesh e më profesionale. Kisha mund të të bëja më mirë. O, sotë. Të joshin këtë detajet, po. Kurse, ajo me long dress dance, të joshin me dress me fustan gold, është një ndër. Që ti i ke bërë vetë fustanet? Fustanet i kam stiluar vetë dhe Lavdrim Kukaj, ka qënë, a ishi i ka dizenjuar, dhe janë të gjitha të punuara me dorë. Dhe ajo ku zi, me baldi, me pelerin të shumë. Shumë bukur dhe ajo. Kjo, është, kam fituar vëndin e parë, për National Costume Dresses dhe u rëndita e para për një veshë e kuqezi. Këtu kam dash të kemi gjithë motivet shqiptare, këpucët janë Saint London të Zajmina Vastjare që e përshëndes. E përshëndesin se e kemi gjanë Zajmina. Edhe unë kam shumë gjanë, është në vajzë shumë mirë. Ndërsa pjesa tjetër është një merit e Lavdrim Kukaj dhe të punëtoreve të palodhshme të ti,
pasi është gjitha janë ngurat punuara me dorë. Këtu ke marrë shumë komente që ngjaje si modele Victoria's Secret, gjithë kanë thënë. Pasi janë është dhe figura, çizmet e gjata janë shumë të para nga Victoria's Secret dhe të krijojnë përshtypjen kur e shef. Të ecur janë munduar ta bëj pak provokuese pasi është vetë e veshja e tillë. Sa e sinqertë. Jo, jam sinqertë realisht. Është veshja e tillë, janë çizmet me shkëlqim që janë seksi. Mirë, tani gjithë bota thotë që ti ngjasi modele Victoria's Secret. Kur do të shohim atje? Po nga viti tjetër kur të hapen audicionet, unë do ta bëj një audicion. Do ta bësh, a? E ke ndarë mendjen. Pse jo në fund fund, ato po plakin gjitha, po iki një nga një për kur e mendon. Adriana Lima iku, ma liroj vendin. I pas ke bërë llogarit. Nuk e di, kemi fotot të tjera? A kemi fotot të tjera? Uaj ti, e pa shumë këtë foton. Ka qenë këngëtari imi preferuar njëre një kohë. A edhe unë ku isha vogël qara për këta, po. Po, si ne që u taku aty, ishte aty, apo? Jo, ardhja aty ku isha unë, edhe filloj të fliste kështu. Me vërtet, të nga të mojë një? Nga të mojë kështu, po fliste. Qarë thua? Po, është i martuar o zemër me fëmije. Po, që ne, këto së para nga të mojë? Mos kishte fëmijë, mos kishte gru, e kisha pasi një one night stand, se jo. Sa e të mëndur. Gjithëse si, e ke jetë të këtë fakt? E kam pas fiksimu këta. Edhe unë dikur. Unë jo kaq. Unë hapja se të në gjest, kam qenë 10 vjeq, dhe unë krevati im, lartë në tavan kisha foto dhe këtit në gjitur. Që kur të hapja se të unë, të shivja direkt me jo. Ti e ke sërgjë, më ta në shumë. Kam qenë fiksuar me, këto dhe me Justin Bieber. Qarë thua, moj? Oke, kur të akosht Justin Bieber, pastaj, se po i realizo. Të dyam bizje. Okej, kemi një video në fakt, që kam përshtypjen ti e ke parë këtë. Ka qenë shoqëruesja e parë, nëse nuk gaboj? Shoqëruesja e parë. E vitit më herët. E një viti më parë, Miss Columbia ka fituar vendin e dytë. Edhe flet për të. Flet për mua, pa. De verdad, esta chica es pura actitud, me encanta, la he visto rapear. Ok, shqyur zot, bëjkuar qofshin ato telenovela spanyol dhe se kemi mësua gjuhën e këtyre. Po, për zotin e kemi mësua dhe unë e këtë gjuhën. Ajo got, esta chica e pura actitud, me encanta. I ke shkruar, i ke falenderuar? Po, normalisht, po, i kam falenderuar dhe më ka kësuar mesaj, duke më thonë që më simpatizon edhe më pëlqen si konkurente, pas jam me vetbesim edhe në të kemë pozuja ashtu si qënë jam realisht, dhe gjitho vajzë e kuptonë, ku dikush është fake dhe dikush nuk është. Sigurisht është gjithë, po. Jurgen, ti e kemë ndjekur eksperiencën e Tracy-t në Tajland? Po. Ke patur ndë një... Po. I komentoje, shkruje mesaj... Shkruje? Po, po, gjithmonë. Po, ka patur ndë një gjë që ti kishe një kritik për shëmbu? Jo, zero. Do të them të shka... Më pëlqeu shumë. Ate që tha Tracy me kamën po, jem dakord. Po, edhe ti e mërëret? Sepse është vjetre, është diçka që shifet. Po, mundë të kishte bë pak më bukur, po ishte ok. Nuk ishte maksimumi. Dhe dua të them, dhe që sfilata me bikini, kam qenë duke unë ndruar. Dhe ku kam dalë sfilat, kam qenë duke ardhë me vrap në shkallët, dhe unë isha e para. Në gjithë sfilat, sepse Albania, si pas alfabeti, isha e para. Dhe kam ardhë me vrap nga shkallë dhe direk kam dalë në skenë. Dhe isha kështu. Pa, edhe isha shumë keq. Po gjithë të si. Ajo nuk duket në pasarelë dhe kjo është rëndësishme se backstage-et janë nga më të çuditshme. Unë jam rëzirur të ndrejtën, pasë mund të kësha bëdhe më mirë. Për shumë me fustanën e gjatë e kam qa, e kam shkri. Shku që e kompesova atë gjithë fiksimet që kishe. Okej, kemi foton e fundit, kam përshqipen, kjo zëtit e fundit, dhe shë preferuar a ime. Ishe shmesh fotot kër ishe e pokër? Pa. Kam që një fëmi shumë ndryshë nga qatë që jam tani, pasë kam që si qënë, gjohë si më rëshë, flokët i mbajtë shkurtra, visha vetëm pantalona, ju rria fustanet, unë nuk kam pas kur kukla bratë dhe Barbie, kam pas vetëm makina me telekomande dhe ooooo, rria që ditë me ato. Edhe kam që një fëmi shumë i prapë, po i avdes për këto foton. Po një fëmi i bukur vetë, shumë fëmi i bukur. I bukur dhe kur kam lindur, është me quditshme, pasë kam lindur me flokë dhe me dhëmbë. Qëfar thua, moj? Jam nga ato beba që kam lindur me flokë dhe me dy kica. Ke lindur me dhëmbë? Kam lindur me dy kica, që sa po këshin dalë,
Dhe janë të ditë gjithë modernitet, 4 kile e gjysë, ka thonë kjo që e shëndosh, me dhomë, me flokë, ku do shkë kjo fmi. Do t'i që fmija, mas 18 vjetë është doli misë. Ta një këtova unë që ti do, pra nda je e këshu 2 metra ti se, 4 kg? Ditë qka ka patur. Okej, unë ju falenderoj shumë që ishit me mua sot. U knaqa shumë. Me të? Të përgëzoj, pasi ke një emision shumë komfort, të asash dhe në me mesash, edhe shumë të kohës, social, që prejtë gjithë temat, dhe mendoj se që të dojtë ftuaj që më në kesh këtu, është shumë rehatshëm, një biset e rehatshme, dhe më pëlqen shumë mënyra se si promovon, përgëzime, je e pa parë. O, shumë faleminderit. Jurgen, faleminderit që ishte dhe timin, e? Dhe unë, gëzohën shumë. Shpresoj të na vizitosh më shpesh ti nga Tirana dhe nga Shqipëria. Tani si në fund, janë shumë vajzat vogla që të ndjekin, të duan, duan të jenë si ti e tjerë tjerë. A mund është ti të kesh të japësh një mesazh gjithë të vajza që duan të jenë si Tracy? Unë kam një mesazh që ja kam dhënë gjithë fansave të mi, dhe është një mesazh që unë e kam, jam munduar të krijoj vetë. Dhe është që një njëri mund të arritë çfarë lloj gjëje në jetë që do, por vetëm duke besuar të vetja, duke pasur të gjithë energjit të fokusuara, të këgjurat që aji me të vërtet është në gjëndje të bëjë. Dhe unë të them që truj një ju të funksionon si një fush magnetike, që gjithë gjë është psikologike, gjithë gjë që ti e mendon, realisht ti e bën, pasi ti është mjafton të të rejqesh energjit pozitive rrët vetës, dhe të besosh që ti realisht ja del. Dhe unë e kam të provuar dhe çdo gjë është psikologjike. Në qoftë se ti beson në aftësi dhe në gjëra që ti mund të bësh, ti do t'ja dalësh. Thjesht beso në aftësitë tua, kaq. Okej. Okay. Shumë faleminderit që ishit me mua që të dy. Ne të shkëputëm për pak. Okej, ne jemi në fund të Fun Day edhe për ditën e sotme. Edhe për këtë javë praktikisht po ta mendosh, kemi përfunduar kështu. Gjithsesi, do të rikthehemi sërish të hënën në 15.00 si gjithmonë. Për gjatë fundjavës ju mund të qëndroni me ne në rrjetet tona sociale, në Intervo Albania në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në websajtin intervo.fikar, kështu që bëhuni miq me ne gjithmonë një ide e mirë edhe e zgjuar. Na bëni follow në live.fikar, presim pjesëmarrjen tuaj për të bërë së bashku gjëra shumë të bukura, në thelb me energji shumë të mirë dhe mos harroni që ditët tuaja të fundjavës dhe jo vetëm, duhet t'i zbukuroni apo t'i përshpejtoni dhe t'i mbushni me energji të mirë dhe adrenalinë nëpërmjet GigabitNet. Qoftë duke luajtur lojra elektronike me njerëzit tuaj të afërt, qoftë duke parë filma gjithë fundjavën për shkakun, duke i shkarkuar gjithmonë këto nëpërmjet GigabitNet shumë shpejt dhe shumë sakt, kështu që jap se ardhmja është emocionuese. Më saktë, kjo është një tregues tjetër nga Vodafone Albania që ardhmja është realisht shumë emocionuese. Ju bëjeni fundjavën shumë emocionuese për ju dhe njerëzit që ju doni. Dhuroni dashuri, takojmë të hënën. Boom.